Aksidenti i marës është nga ato njëjarje që të le pa fjalë. Ka disa momente kur media dhe ndoshta a gazetarë të rastësishëm që u bje tje në punë ato momente, marin peshën e përgjëjsis që media duhet ketë para opinionit publik në rastet të tila. Media shqiptare, por edhe shoqëria në të rësi, ka një problem me kulturën e vdekjes dhe lajme të tila shëkuese. Të gjithve nga mungon një sielje profesionistësh, që si gazetar të mosimi pjesë e korit që vajtonë, por e njerëzve që informojnë dhe që ndikojmë me formimin në sëqarimin e asaj që kanë dodhur dhe asaj që po bëhet. Transmetimet televizive të momenteve të para ishin thua se të neverit shme. Reporterët e gjendur në turin e dytë raportonin si kur por transmitonin do njëndeshje futboli, ndërkoj që prodhuan bolë konfuzion dhe me shifrat e jetve të humbura. Disa televizionet të më dha vazhduan të transmitonin muzik apo emisionet e programuara pa bërë as një gjest në respekt të shikuesve për të informuar ata. Të tira media kopioni njëra tjetërën dhe u bënë bezdis me fjallën ekskluzive. A thua zot i e shkaktoj të për të lufduar ata që kopionin pamjet e njëri tjetërit. I vetë mi gazetar që filmoj në vendjarje dhe a i për arsye shumë personale, pasi i pokalon aty, ishte Stavri Marko dhe a i u citua vetëm nga gazeta tema e cila i mori raportet si edhe nga CNN, që po ashtu mori fotot e publikuara të këtema me emrin e ti. Një kultur abuzive me një njarje për të cilën nuk ishim faj, pse nuk ishim atje ku ndodhi, por kishim faj që rikënim gjokësin nga tirana, kush e dinte më mirë se që kishtë ndodhur. Nga në tjetër edhe ku raportoj për zhvillimet e mëteme nga spitalet, më së shumë të raportoj se kush politikan shkoj për vizit, apo kush ngushëlloj, se sa përgjendjen kritike të studenteve të lënduara bilese dhe lajmet për vdekin e studentes së 12, media edha duke cituar nishanin dhe jo drejtorin e spitalit. Mangësi e madhe është edhe mënyra se si reagon shoqëria. Të gjithi ka për trishtimi dhe dëshira për të ngushulluar, por ndërko, ka në pak iniciativa me të vërtet ngushulluese, si që mund tjetë dhurimi gjakut, organizmi për të qëndrua rafër familjeve të viktimave, respekti për viktimat dhe solemniteti i kumptimit të lajmeve për ikjen e tyre nga kjo jetë. Nëse media do të fokusohi më së shumëti në këto aspekte, naturisht që do të abon të shoqërin më pak depresive edhe do të ndihmon të pak sa më shumë për të zbutur dhimbjen e familjarve. Fokusimi të gjaku pamjet horror nëzitimi për të thënë ku shë gjeti i pari, sa vdicën dhe cilët ministra arritën të parët në vendjarje, është një dimension i frikëshëm i mungesës së forë që kemi si shoqëri për kulturën e vdekjes dhe respektin dhe viktimave. Një problem i mathë ngele të raportin nga vendjarja për shkajqet e aksidentit. Ministri Oldashi thot se rruga aty është ende e re dhe në të vërtet ka vetëm tre vjetë që është rindërtuar. Për të gjitha ta që e sielin dërment vendin ku është rëzuar, kemi parasysh standartet e ulta të projektit rrugës në atë pjesë, të atë pjetën me këthes të fort, ndërsa zbret për të kura dhe mbajtëse të thuajse inexistente të rrugës është interesant fakti që autobuzi duke zbritur ka qënë ju nga krau i umnerës, po nga krau i mbrojtur i rrugës dhe duhet këtë pasur një shkak madhor që ka humbur kontrolin. Dhe në këtë rast, dyshimet forta drejtojnë të gjëndja teknike autobuzve, që njësem për ekskursione me fëmi dhe student, të cilët në shumë raste janë këthyre në biznese ilegale, të sekserve të shkollave që porosisin autobuz të lirë për 50 euro më shumë në gjepat e tyre. Aksidentet të tila tragjike duen këthyre në momente të forta reflektimi, jo vetëm për të zbutur dhimbje në familjarve dhe për të orientuar shoqërin drejtë solidaritetit, por edhe për të bërë reformat të thela në politikat e komunikacionit dhe si të mos në regulore të repta të transportit publik të fëmive, dënësve dhe studentve, sa i përket kushteve teknike të mjeteve që dhëtojnë. Reptësia me të cilën duhet të kontrolohet një autobus që transporton fëmi, dënës dhe student, duhet do e mos tjetë e standartit më të lartë dhe shoferët që licensohen për udhëtimet të tila duhet jenë të standartit të lartë. Pistat më të mundshme të ati aksidenti përveç standartit të dobu të rrugës është edhe gjëndja teknike a autobuzit dhe ndo është aftësit njërzore të shoferit. Dhe kjo është pasoj e papërgjej që ne si shoqëri kemi për jetën e qytetarve tanë. Njarja i marës, përsërit i tragedine i 22 viteve më parë afer ati vendi, ku një autobus me student dhe pedagog të Institutit Bujqësor të Kamzës humbën jetën së bashku me dy helikopterët që u shkua në ndim. Edhe atëherë, Shqipëria u shokua nga përmasa e tragedis, por 22 vite më pas, shumë pak mësime kemi nëzjerë se si të përbalemi me tragedit të tila dhe mbëti gjitha si të shmangim ato.